Ne jemi duke punuar shumë fort për të krijuar një strategji për vitin 2022-2029. Ky është turi im i strategjisë. Sot jemi në takimin e 21 që ka filluar me gjithë gjimnazet e Shqipërisë. Tashmë jemi edhe tek universitetet. Kjo është një pjesë shumë e rëndësishme e punës time, gjithashtu edhe pjesa e fëmijëve është një pjesë shumë e rëndësishme. Dhe patjetër që e para ndjes tre dhe zemra ku flet për ngjarje të rënda. Dua t'ju shpres pari ngushëllimet familjes. Edhe mendoj që kjo është pjesa më e rëndësishme që ne gjithë si popull duhet ta themi për momentin. Pastaj përsa i përket politikave apo gjërave që ne duhet bëjmë për të fush, është ndoshta ajo momenti i duhur për të folur. Kjo s'do të thotë që ne nuk po merremi dhe nuk po angazhohemi aktivisht. Por që do doj kohën e vetë derisa ne të arrim të kemi një konsensus dhe të arrim që ngjarje të tilla mos ndodhin shpesh në Shqipëri. Mendoj që birësimi është një gjë kaq e bukur edhe është fantastike kur ti mundesh t'i japësh një fëmijë i cili nuk ka dashurinë njerëzore, edhe pastaj pjesa tjetër mendoj që janë detaje që duhen patjetër diskutuar, duhen menduar, duhen bër. Po pjesa e rëndësishme është që nuk ka gjë më të bukur se birësimi. Pse kaq pak ju bojkotuan apo jo? Përgjithsisht studentët mbledhen me grupe që janë masat e Covidit të rregulluara, patjetër që është ora 4:30, mund të ndodhi në një herë që jo gjithë nxënësit, por gjithë grupet e mia janë 20 deri në 35. Kjo është rregulli që unë zbatoj për të qenë në përputhje me gjithë masat që ne kemi vendosur që qeveri. Dhe nëse nuk i zbatojmë ne të parët, nuk mund të presim qytetarët të zbatojnë. Zonja Nisa, mos ndoshta ka ndikuar nga ajo pjesa që ju keni thënë që nuk kam kohë për të pronon fuar lidhur me ngjarjen e dyshoj që ky është rasti sepse të rinjt më kuptojnë shumë më mirë ndonjëherë sesa gazetarët.